cheek. Hej, Olle, tjanke styr. Hallå, tjej. Hej, följa. Följa, alla ägbär. Pse. But I like that. Taper L. Just a flap night, yes. What is your name of Lagra? Almaty, come, is eminent and come. Go out, please. Bir ne minut kısayın anıyız. Ole? Mio? Mio. Nej, ser Mio henne för att se han. Ströp. Leia, ta han sig. Leia? Apelen att myta. Och ni hörs. Så mig jag på flagga i brev. Och mig jag på min djärva kimme. Hekki krik maskin. Vet kape. Hej, Jos. Mamma är väldigt kopig stund allt. Vän. Ska vän.
traumatisiert. Leo, faleminderit, ku je mërë Leo se jesh duk? Qika, Leo është single. Të interesuar. Bënja follow Qika se ku me ditë kuna i bje foti. Që se i bukur është. Që në fatë, ku më në me gjekë se djolli. Shumë mira. Vish me drejtu bishtin. Se që shtë lesh pa lidhje. Leo e romantiqki. Drej dhe bishtin. Ju bre, ma mirë me drejtu. Par drej dhe me. O Leo, faleminderit. Ku pëshkon? Ku pëshkon bolo? Ka jenis o ti bolo, bolo. A shqeqarën ju ka lyp nuset që këtë djollë.